Pra e merr valizën dhe del, ti nuk deshe, po shpif, po përgënjeshtron, po kërcënon dhe Big Brother, që Big Brother nuk paska, nuk i paska pas politikat e njëjta me gjithë banorët, dhe unë paska pas telefon atje, që këtu ka një psikolog që mundet me ta vërtetu dhe një staf që mund ta vërtetu si e kam bë unë karantinën dhe se si e kam përjetu karantinën, dhe pastaj ti do unë do marr defin edhe ti do shkosh te shtëpia jote. Po kur shkosh te shtëpia jote, sigurohu të futesh direkt në shtëpi. Mos i dalësh njerëzve përpara. Jo, e? Po jo, jo, s'mundesh. Pse? Se s'ke ftyrë. Po se s'ke, faleminderit. Pse? Se s'ke ftyrë, xhaxhi Gerti. Po a njeh ftyrën teme ti? Xhaxhi Gerti ti s'ke ftyrë. Që ftyra jote, s'kem çfarë më njohë. Nëse ftyra jote është kjo, mu më vjen, unë them mallkuar qoftë që të kam dhënë një si je mirëmbrëma, mirë se erdhe. Xhaxhi Gerti ti për dëmtim imazhi, për përgënjeshtrime, ti do mbash përgjegjësi, sepse kjo vajzë që është përballë teje, ndonjëherë me sugar daddy për me jetu jetën nuk ka kalu kurrë. More vesh? O, plere, more vesh. Sugar daddy, kjo vajzë, për me e jetu jetën minimale, nuk ka kalu kurrë. Okej? Unë i kam qëndru familjes time në krah, kam bë tre punë për familjen time, kam dalë punë 14 vjeç që me e bë jetën që po jetoj tani, okej? Gjithsesi, besoj se ti na ke ndjek mirë nga televizori. Me gjetë dy tre gjana se i gjeni kollaj. Super, na i gjeti, na i trego. S'di gja unë se nuk shoh O, Xhaxhi Gerti nuk t'i jam këto kërcënime mos e kam ardh, kur kam ardh këtu e kam marr, e kam pyet mirë fut shpinën. Kam ba E kam pyet mirë fut shpinën time, a dua unë të futem këtu, a jam unë e pastër për me hy këtu? Edhe jam qelibar, Xhaxhi Gerti, unë jam qelibar. Tani do merresh me Sugar Daddy, do merresh me Lojon, do merresh me Mirin, do merresh me tezën në Angli, do merresh me gruan tate që s'po e respekton do të vi turp, nuk e di se si të mban ai akoma për krahu, do flasësh për djalin, ndaj mendjen Xhaxhi Gerti. Keni. Keni, çka i bjen Keni? E ke ul Kenin, s'flet Keni. Çka i bjen Keni? Keni dhe Barbie. Çka Keni? Keni a burri Barbit. A, burri Barbit. Po. A ki ti naj sen për vete me kallzu çka ke bo ti? Unë merrem me ty sot. Ja, po, o, ti merru me mua, bro, sa dush. Po ti... Po këtu s'ka fitil. Ha? S'ka fitil këtu. S'ka fitil? Këtu është pastër. Këtu është rehabilitim i gjallë. O, drogë që i keq, po bo mu më më fol ti mu kësi sene. O, mërkullë. 40.